E kishte pik të dobët, amaneti që e merr Hoxha Ilan në ditë para vdekjes djalit të tij Sokolit. Jo vetëm aspekti që lidhet me aktivitetin politik, por edhe jeta personale dhe detajet nga jeta e ish diktatorit Hoxha përbëjnë mjaft interes për publikun shqiptar që mësoi dhe vazhdon të mësoi të vërtetën vetëm pas vdekjes së tij. Emer Hoxha ishte baba i tre fëmijëve, Ilirit, Pramberës dhe Sokolit. Ky fundit ishte edhe i preferuar i diktatorit. Ai ka treguar se ende nuk e di pse ishte i preferuar i tatit. Ai ka treguar se nuk di ta them me saktësi, ndoshta për zgjedhjet e drejta që kisha bërë në jetë, gjë që ma ka thënë disa herë. Më vjen keq që nuk jam i hapur, madje kur ai më është hapur, unë jam mbyllur, ka thënë ai. A i zbulon dhe amanetin e Enverit, tha se kishte pik të dobët nusën e ti, Lilianën. Vërtet e ka pasur pik të dobët, këtë e them jo vetëm se është grua ime, por a i ma ka theksuar disa herë, ndoshta se Liliana ishte vajz populli me cilësit e veta që a i vlerëson aq shumë si ndjeshmëria, idealizmi dhe mos pajtimi me padrejtsin, thot a i, dhe shton se kjo gjë kishte krijuar shqetësim tek familja. Sokoli ka treguar amanetin që i la Enverin 9 ditë para se të vdiste. 8 apo 9 ditë para se të vdiste, amaneti i tij ishte të ruheshim dhe sidomos të ruaja Lilianën. Ma tha troç, ruajuni dhe sidomos ruaj Lilianën, ka thënë ai. I pyetur se çfarë do të thoshte me ruajuni, ai përgjigjet. Siç kishte kuptuar qëllimin kundër atij vet, muaj të fundit të jetës kishte kuptuar sidomos qëllimin kundra nesh. Me këtë donte të na bënte vigjilent, do e mos pa u futur ai vet në detaje, kur ishte evidente se pjesa tjetër e familjes, filluar nga mamaja, ishte totalisht e lidhur me Ramizalin.